X-15 që borë në të rangodhët për rrugës, Rizvan. Detaljnë në rrugë, Rizvan. Hajde tjetëri, kush është me... Qa është? Audio. Hajde audio. Lirone veç pak rrugën. Shofera që marim pjesë. Shofera për e, ka në majtë. BMW-a po, cilët janë spishon. Kushdo me marë pjesë, dhe të renitën në rrën ma Saudis, kushdo me mojtë alës huon. Kush është BMW të po? Audia RS6 me 117 decibel. Should I Nicht mehr stoppen mit Dezibel und Jahres Josh. Wenn wir ja...